Ndërkohë, në studio kam të ftuar opinionistën Engji Hoxha për të folur më tepër për zhvillimet e fundit politike në vend, duke qenë se dhe lufta politike në vend është ashpërsuar. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, Athena, faleminderit. Atëherë, në vëmendjen e të gjithëve është ngjarja e rëndë që ndodhi ditën e djeshme në qytetin Elbasanit. A ke një koment për të? Çfarë ndodhi në fakt dje në qytetin Elbasanit është një ngjarje pa precedent, është një ngjarje trisht, është një ngjarje e pafjalë. Shqipëria nuk është hera e parë që shkon zgjedhje politike, nuk është hera e parë që shkon një fushatë elektorale, nuk është hera e parë që kemi një përballje midis kampeve të ndryshme politike, por është hera e parë në 30 vite demokraci që ne ndeshemi me një akt i cili është tërësisht politik. Ka pasur edhe përplasje të mëhershme nëpër fushatat e tjera elektorale, po një viktimë e shënuar dje në qytetin Elbasanit është një ngjarje totalisht që reflekton tensionimin politik midis palëve. Ai që mbeti viktimë ishte një nga personat që angazhoi në fushatën elektorale të Partisë Socialiste, zoti Pierin Gjuvani. Sot qyteti Elbasanit zgjohet me një qytetar më pak, zgjohet me një mjek më pak, zgjohet me një baba më pak, me një bashkëshort më pak, me një vëlla më pak. Por çfarë bën tërësisht politike edhe më të rënd faktin është që autori i kësaj ngjarje, një autor në fakt i cili ka qenë për shumë kohë shoqëruar si sekretari i përgjithshëm të Partisë Demokratike, i numrit 2 të Partisë Demokratike, nuk është i akuzuar nga asnjë forcë politike, por është një qytetar i cili është vedorzuar pas të gjithë personit të madh, në fakt publik. Por është një nga ngjarjet absolutisht më të rënda që ka ndodhur kohët të fundit dhe një ngjarje e tillë që ndodh vetëm 3 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme politike, është një ngjarje e cila mbjell shumë pa panik dhe hap fara pasigurie për gjithë qytetarët që ndoshta mund të ndikojë edhe në faktin që qytetarët mund të timos drejtohen kutive të votimit për shkak faktit se i tremben në fakt ndodhive të tilla që janë totalisht dhe tërësisht të paprecedenta. Duke marrë parasysh trazirat që po ndodhin ditët e fundit, si e parashikon ditën e zgjedhjeve? E kemi diskutuar edhe më parë, në fakt unë që një kam parashikuar si një ditë me shumë tensionim të madh, si një ditë shumë të nxehtë, për shkak faktit që të dy krerët më të mëdhej të partive politike janë në ca momente drastike, për shkak sepse humbja e çdo palë mund të sjellë ndoshta edhe një karrierë politike të përfunduar, po nuk është kjo në interesin e përgjithshëm të qytetarëve të Shqipërisë, sepse kjo është interesin vetjak të liderëve politik. Shqipëria dhe qytetarët e Shqipërisë duan një vend të stabilizuar, duan një vend të qetë, duan një vend ku të votohet, duan një vend ku të ushtrohet detyra e tyre legjitime për të votuar dhe nuk duan një vend në fakt me zëllamahi dhe me mjegulla, me tynaje politike që prodhojnë një destabilitet edhe që ndoshta u rrezikohet edhe jeta ditën e votimit, duke çuar, siç edhe thash, në një shmangje të tyre për të ushtruar një të drejtë legjitime, në fakt, një të drejtë e cila vjen vetëm një herë në 4 vite dhe patjetër që nuk duhet të ketë asnjë arsye për të zbrapsur në atë ditë. Kështu që unë në fakt edhe nëpërmjet ekranit tuaj do doja shumë që të gjithë qytetarët që na ndjekin, të gjithë qytetarët që na votojnë, të shkojnë në kutitë e votimit, të ushtrojnë detyrën e tyre legjitime në datën dhe ditën e 25 prillit, sepse vetëm një herë në 4 vite e bëjnë këtë dhe patjetër që duhet më dohem mos ta bëjnë. Në fakt dhe kam përshtypjen që policia do t'i nganojë megjithsej të gjitha strukturat që të sigurojnë një mbarvajtje shumë të mirë ditën e zgjedhjeve. Si lexon takimet që pati ambasadori amerikan në Yuri Kim me prokurorin e përgjithshëm dhe me drejtuesin e SPAK? Çfarë shohin diplomatët të ndërkombëtar që i shqetëson? Në fushatën elektorale të këtij viti, në fakt, aktorët ndërkombëtar, aktorët e huaj kanë dalë shumë pak në skenën politike, ndoshta sepse kanë dashur që të vijohet me normalitetin politik dhe mos të dalin nëpër deklarata, sepse sa herë që dalin deklarata dhe i referojnë një parti apo parti tjetër sikur po ndikon në destabilizimin e vendit, gjithnjë shihet si një prudencë, si një avokati e një force politike të caktuar. Por patjetër që ngjarja e djeshme ishte një ngjarje shumë e trishtë, ndoshta nxit impulse për ngjarje të tjera në ditët e vijim dhe patjetër që duhet të ketë edhe një reagim të ambasadorës së një prej vendeve më të mëdha strategjike në bashkëpunimin me Shqipërinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që ka pasur takime me krerët më të lartë institucioneve policore për faktin që sigurisht duhet sigurohet një mbarvajtje ditën e zgjedhjeve dhe ajo në fakt unë edhe në deklaratën tuaj pak më parë ndoqa që u shpreh se askush nuk është mbi ligjin dhe që autorët duhen të dorëzohen përpara autoriteteve, që është deklarata më normale që mund të bëhet në këto kushte dhe që patjetër duhet të reflektojë në fakt një qetësi në publik. Cili mendon se do të jetë qarku më i nxehtë?
Gjithmonë ka qenë Tirana edhe për shkak të lokalizimit më shumë të banorëve dhe për shkak sepse ka njerëz që votojnë më shumë në qarkun e Tiranës, në zonën e Tiranës, ka dhe mandatet e cilat janë më të shumta në qytetin e Tiranës, por kësaj radhe në fakt unë gjykoj që do të ketë një temperaturë të rritur politike, një ndërcim më të madh politike në qytetin e Vlorës. Këtë të tregon edhe fakti që presidenti për shumë kohë është vendosur pikërisht në qytetin e Vlorës. Vlora është një qytet, një nga qytetet e Tiranës që fal në vitin 2013 deri në vitin 2017 fal projekte të rilindjes urbane, ka pasur një transformim rrënjësor, por jo vetëm, edhe nga vitin 2017 e këtej ka pasur shumë punime që janë bërë në qytetin e Vlorës dhe kjo ndoshta do të ndikojë që partitë tjera politike të mos marrin aq mandate se do të marrë Partia Socialiste. Ka shumë zëra që qarkullojnë që Lëvizja Socialiste për Integrim rrezikon që në këtë zonë të mos marrë asnjë mandat, dhe kjo ka bërë që edhe kreu i shtetit, ai që në fakt e ka humbur tashmë edhe rolin e tij institucional, e ka humbur komplet totalisht funksionin e tij, të zhvendosë drejt qytetit të Vlorës. Që besoj që aty do të kemi në fakt një betejë më të madhe. Tek roli presidentit do të doja të qëndroja. Si të duket sjellja e tij pas akuzave se ai është përfshirë në fushatë elektorale në kundërshtim me kushtetutën? Tashmë nuk janë thjesht akuza, është një vrede madhe që presidenti vendit është pjesë e fushatës elektorale, nuk ka Shqipëria një krye shteti, Shqipëria është një republikë parlamentare që nuk hidhet, që nuk udhëhiqet më prej disa muajsh tashmë nga një president, nga një njerëz i cili duhet të jetë mbi çdo palë politike dhe që të iniciojë një frym paqësore midis palëve, është tërësisht nën kaftanin e kreut të Lëvizjes Socialiste për Integrim, atë fushat të munguar që nuk e bën bashortja e tij, që nuk ndodhet në ndonjë vend tjetër demokratik që një prej bashortëve të jetë në kryet e një partie dhe tjetri të jetë presidenti vendit, po çfarë nuk bën siç duhet Monika Kryemadhe në krye drejtimit të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo të gjitha strukturave të organizuara në fushat tashmë e bën zoti Meta. Është një përfshirje tërësisht politike, duke sikur tashmë Ilir Meta në fakt është një nga kandidatët për postet ministrore, gjithmonë nëse opozita e bashkuar vjen në qeverisje të vendit. Edhe fakti që nuk u distancua nga ngjarja e djeshme, por që akuzonte sërish Partinë Socialiste, që fillim fakt në fushat e filloi me një verb, tani më kaloi me akt, fakti që nuk distancohet nga kjo ngjarje, por që gjithmonë atakon dhe vjen të atakojë qeverisjen e vendit, Partinë Socialiste, është një ngjarje shumë e shumtuar e cila prodhon një destabilitet politik. Sondazhet e fundit po nxjerrin Partinë Socialiste fituese të këtyre zgjedhjeve, ndërkohë opozita është shumë optimiste për fitore. A ke një koment për këtë? Patjetër që opozita nuk duhet ta humbi ritmin e entuziazmit dhe nuk duhet të reflektojë në publik faktin që është në ca ditë shumë të errta edhe që është në ca ujëra në fakt jo shumë favorshme për opozitën. Patjetër që ka gjithmonë forca shumë të ingranuar dhe forca që duhet ta menaxhojnë mirë situatën edhe në publik në mënyrë që të shfaqen publikisht faktin që vijohet edhe të punohet edhe jo edhe që të ketë rezultate pozitive për opozitën, po sondazhet e fundit flasin vërtet për një fitore shumë të madhe të Partisë Socialiste, ka gjithmonë një marsh gabimi, ka gjithmonë një luhatje besueshmërie të sondazheve për shkak sepse forcat të ndryshme politike mendojnë që impaktojnë në këto sondazhe apo qoftë edhe mediat që publikojnë, gjithmonë shihen si të një partie apo të një partie tjetër politike, megjithatë edhe fakti që në disa televizione që nuk janë me qeverinë, që janë tërësisht opozitare, publikohen dhe reflektohen sërish rezultate në favor të Partisë Socialiste, gjykoj që është një element shumë i favorshëm për fitoren e kësaj force politike. Enxhun, të falenderoj për komentet që na solle dhe të uroj suksese. Shumë faleminderit, Athena.